trajtoj njerëzit si pas mentalitetit të tyre, jo si pas mentalitetit të ndë. Andishni. Salam alikum. Shkoj një i ri në një vend dhe në një familje tepër, serioze dhe shumë të moralshme, dhe të kërkoj vajzen e tyre për nuse. Foli me babajnë në saj duke i thënë që kam pjetur dhe jam interesuar dhe më përqenë vajza jute për nuse, në që ose do t'ishtë dakord, dhe qëfar mehri, qëfar dhurate të nuses kërkon prej meja. Baba i saj pjeti vajzen dhe pjeti i përreth gjithë andej se si është ki djelosh dhe lan një takim kur a të kthehet përsëri, Dhe u kthi. dhe i tha, biri im të pashadhon bjën ti me për nuse, kurse dhurat e martesës nuk ka nevoj as gjotë madhe, një qese me qep më mjafton. Pra vetëm një dhurat simbolike. Jasolljetë e mori nusën, bën darsmen dhe kështu më radhë. Kaloj një kohë, ju lindi një fmi dhe mbase ishe vendi te për i largët, nusja po i kërkon burit të saj që të shkën për vizit të prind të saj nga se ishte përmaluar. Dhe ashtu ndodhi. Për deri sa ta duheshin të kalojnë në disa fusha dhe male, erdi që të kalojnë një lum, i cili nuk ishte dhe shumë imbushur me ujë. Buri po e merë në dorë foshnjën, po e kalon ande i lumit, kurse nusja ati po mundohet të ecë në përgurzit të cilët ecë të edhe buri deri sa rëshqiti ajo po thirë duke i thënë buri im e cë më ndimo se rëshqita në ujë. Ki asë që e këthen kryen për mrapa duke i thënë ngritu prej ujtë dhe e cë, se dhe ashtu nuk je vlerë më shumë se sa një qese me qepë. Kur mbretën të shpia e babajt, vajza po i tregon dhe i thotë, baba, kështu më kanë nënshmuar dhe jam tepër e prekur. Atëherë babaj doli dhe i tha dhamrit. Mere fmin e vogël dhe ktheu të shpia jote, kurse vajza ime do mbetet në shpien time, përshkak se në shpien time ajo ka vlerë, kurse në shpien të ka vlerë atë sa kur një qese me qepë. Në qovë se rikujtohë ta e marish këtë nuse edhe njëherë, dhe duhet të e këtu një qese me arje, për ndryshe kjo nuk dhe tjetë nuse jote më shkoj dhamëri të shpia e ti me fëmin e vogël. U mundua në një kohë të e pregatis fëmin, të shkoj në punë, të kthehet sërish gati, po i dilte shpirti. Atëherë vendosi që të lip nuse dikun tjetër. Përderi sa lip të nuse në një familje dhe në një vend, të gjithë njërzit e dinin se nusja e ti dhe familja e saj kanë qenë një familje shumë ndershme, dhe të gjithë u interesoshin se pse valë nusja e ti është këthi në shtëpi. Dhe kuptonin se kënjëri nuk diti të jape vler ati që ka vler. Dhe kështu që askush nuk i e pëtë nusë. U këthi e të nusja e parë duke i thëmë, unë kam vendosur që të e rikthej nusën time. Atëherë, sërish baba i sa i tha, një qese me ari, për ndryshe jo. U këthije, me vite me ra të punu dhe fitoj para e përri një qese me ari dhe jasil babajt të saj. Në moment që po e merë nusën me vete, po kalën nga i njëti kanal, pra nga i njëti lumë, ku ajo pësa po filloj të vëndoj në një për tha nuse prit unë do të mbaj nga se vlera jo të shumë e madhën, kam punua shumë për të të rikëthy e ti, andaj nuk gëzoj që ti të më zhdukësh apo të më zhytësh në ujë. Baba i nusës që po i përcili deri të lumi filloj të qesh. Dhe i tha vajzës e vete. Bia ime. Apo shë trajtimin ndryshe. Pra, prej sot e të tje, ne dhëti trajtojmë njërzit me moralin e tyre, jo me moralin tonë. Me mentalitetin e tyre, jo me mentalitetin tonë. Nga se butësia jonë nga njëherë kuptohet si dopsi. Meshë të dashur. Trajtoni njërzit ashtu si kur ata ju kuptojnë dhe mirësin të uaj dhe zemërgjërsin të uaj, mos e leni të kuptojnë si do nga ju. Ju falemdroj që në ndyqni dhe ju dëshyre gjithat mirat. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi.